Traditën e saj, për mikpritjen e saj, e cila ka qenë gjithmonë, aty kanë ardhur njerëz dhe natyrisht ka ofruar resurset e saj, por banorët dhe pritja e mizve ka qenë gjithmonë një traditë e veçantë dhe një prej shekujsh aty kanë ardhur dhe kanë bujt njerëzit dhe janë prit me bukë e kryp e zemrës, si kanë thënë. Natyra i ka falë atij vendit gjithçka mundet me i falë. Ajo për dimrin, me kanë se jemi në dimër, ajo ka pjeshte nomuna, ka dëborën, ka një pamje të mrekullueshme dhe të papërsëritshme e cila mund të jenë unikale në gjithë botën. Por edhe vera, pranvera, vera dhe vjeshta, sigurisht që ato kanë bukuritë e tyre të papame, sepse secila stin ka ato veçanësitë e veta sikudo, por aty janë gjithmonë, këto stin janë edhe më të bukura se kudo tjetër. Sepse malet, lumejt, livallet, pyjet, gjithë këto krijojnë një larmi e cila është e pazakontë edhe e cila i jep një kënaqësi, qoftë shikimit, qoftë qëndrimit aty, sepse vetë lartësia e banueshme aty për shembull është 1000 deri 1400 metër. Ndoshta është lartësia më e madhe e banueshme në Shqipëri edhe turistike, po kalon male të larta pastaj. Lpusha është një ndër vendet e veçanta në Shqipëri që mund të organizohet një turizëm gjithvjetor. Vera ka veçanësitë e veta, po është shumë më i bukur dimri, me pak investime, me pak ndërhyrje edhe nga shteti, edhe nga instancat tjera, që ajo të bëhet një mrekulli e vërtet. Unë mendoj që ka edhe një shans tjetër tashmë Lpusha, sepse ajo është si fshat, është një ndër 100 fshatra turistik që do jenë prioritar për investime dhe për zhvillim nga qeveria shqiptare. Mendoj që kjo do të ketë një akses shumë të madh dhe për ne do të jetë një zhvillim shumë i madh. Natyrisht, këtu duhet të bashkohen gjithë aktorët dhe faktorët për të investuar dhe për të bashkëpunuar, duke filluar që nga shteti, qeveria, shoqatat e ndryshme që me thënë drejtën aty ka pas ndërhyrjet prej tyre dhe kanë bën investime, dhe natyrisht edhe faktori venas aty. Por një diçka që do të kërkosha unë, është që për mua është jashtëzakonisht e rëndësishme, aty ka një komunitet i cili ka emigruar, i cili është shumë i fuqishëm, edhe në Europë dhe në mënyrë të veçantë në Amerikë. Unë do i ftosha në mënyrë më njerëzore dhe më miqësore për t'u kthyer, sepse Lpusha është një ndër vendet më të bukura të botës. Për mos të harrojnë edhe si vendlinje, por edhe si detyrim që ne kemi, jo thjesht dhe vetëm për vendlinjen, por për ta zhvilluar atë vend dhe për të pas ndoshta një simbol i cili mund të kthehet ashtë perl, po me pak ndërhyrje, me pak investime, me pak kursime të atyre, ajo mund bëhet me të vërtet një destinacion unikal turistik në botë që më ardh siç mund shkohet kudo tjetër e ndoshta edhe me më preferenca, sepse elementet e saj natyrore që ka falë Zoti janë më të veçantë ndoshta se i ka të gjithë bota. Demokracia ka krijuar shanse shumë të mëdha për jetesë edhe brenda Shqipërisë edhe jashtë Shqipërisë. Por duke qenë se popullsia e ka lënë vendin, atëherë është krijuar si thua një boshtëk për momentin, por ne mendojmë dhe shpresojmë që me zhvillimin e kësaj zone, ajo pjesë e rinisë e cila ashtu, ajo pjesë e brezit të ri dhe fëmijëve që po rriten të kenë me të vërtet një shkak qendror siç e kanë pas brez mas brezit për të jetuar aty, por në të njëjtën kohë ata gjejnë edhe kushtet më optimale për të jetuar aty dhe për të shfrytzuar ato resurse edhe ato burime natyrore edhe jetësore që ka Lpusha dhe që ka komplet këtë mendi. Me të drejtë, kjo zonë konsiderohet treva e eposit të kreshnikëve. Shumë histori trimërie, mite e legjenda janë të lidhura me bjeshkët e Kelmendit. Nga kohët e lashta deri tek historitë e prinsit legjendar Prekcali në shekullin e kaluar, janë histori qëndrese, lavdije dhe lidhje shpirtërore me këto male, simbol i lashtësisë shqiptare. Lpusha është përfshirë në projektin e 100 fshatrave. Është një hap institucional që do të japë zhvillim të mëtejshëm kësaj zone. Institucioni Këshilltar Shkodër është një institucion i pushtetit vendor, i cili gjatë ndërtimit të tij ka pas një vëmendje shumë të veçantë tek zhvillimi i turizmit. Duke pas parasysh resurset turistike të qarkut Shkodër, i cili është qark që ka një begati, le të themi, në resurse natyrore, kulturore, artistike, të gjitha, ne kemi fokusuar çdo herë në veprimtarinë tonë
në promovimin e këtyre resurseve kulturore, natyrore, në mënyrë që të përthithim sa më shumë turistë dhe të jetë sa më i vëmendshëm çdo organizat, institucion ndërkombëtar, institucion, domethënë agjencitë të tjera të zhvillimit në promovimin e mëtejshëm të turizmit të qëndrueshëm. Përveç objektivave kryesor të zhvillimit të turizmit, ka pas edhe disa projekte konkrete në secilin për këtyre strategjive të cilat janë emërtuar si prioritete. Është shumë i rëndësishëm për ne fakti që në gjatë këtij procesit kemi pas një bashkëpunim të mirë me të gjitha institucionet e qeverisjes vendore, pra me bashkitë dhe komunat e saj ka Sokova dhe aktualisht me bashkitë, duke krijuar një rrjet bashkëpunimi në mënyrë që të gjejmë nevojë dhe të ndërthonim nevojat për zhvillimin e turizmit. Në territorin e bashkisë Malësisë Madhe gjenden edhe dy fshatra turistik siç është Razma dhe zona e Lpushës, një nga bukuritë natyrore të veçanta të qarkut Shkodër dhe të mbarë Shqipërisë, pra në zonën e Kelmenit, po atë fjalë në zonën e Kelmenit. Është një fshat që ka një peizazh natyror të jashtëzakonshëm, ku po fokusohet vëmendja dhe vetë banorët e asaj zonë po mundohen të jenë, si më thënë, të jenë të përgatitur për zhvillimin e turizmit të ardhmen. Është një privilegj për zonën e Malësisë Madhe, ndërtimi i infrastrukturës e cila shkon deri në Kelmen, pra deri në pikën kufitare, dhe kjo i ka sjell një favor të madh në aksesimin e turistëve në atë zonë. Gjithsesi, unë mendoj që duhet të bëhet më tepër, duhet investohet më tepër tani më në përmirësimin e rrjetit të energjisë elektrike dhe në telefonisë celulare, internetit, të tjerë, të cilat janë shumë nevojshme për strukturat turistike, të cilat mund të jenë në perspektivë të vendosura në atë zonë. Potencimi i kësaj zonë, si një njësi e rëndësishme e zhvillimit të turizmit, krijon kushte të favorshme që në këtë zonë të rikthehen ose komuniteti aktual që është ajo pjesë vitale, rinia, të fillojë të ndërgjetësohet për potencialin që ka dhe të zhvilloj ekonominë e vet, të zhvilloj biznesin e vet, të zhvilloj aftësitë e veta në këtë zonë, duke sjell një zhvillim edhe për familjen, edhe për komunitetin, edhe për vendin. Dhe në këtë kuadër të zhvillimit potencial të asaj zone, duhet të themi që vëmendja e institucioneve duhet të përshpejtohet në investimet e kërkuara, pra në këto element që përmendëm më parë, në mënyrë që ajo zonë të fillojë të jetë brenda rrjetit të turizmit, me në rrjetit turizmit rajonal, kombëtar, që të jetë të aksesueshëm për gjithë sa më shpejt. Lëpusha është e lakmuar nga të gjithë, nga të rinjt dhe të moshurit, nga alpinistët, sportistët dhe naturalistët. Nuk ka gjë më të bukur kur gërshetohet turizmi malor me atë kulturor. Është fantastike. Lëpusha është një vend me destinacion turistik shumë të bukur, ku është i pëlqyer nga gjithë planeti, këtu vinë nga gjitha vendet e ndryshme të botës për të vizituar Lëpushën. Përveç verës që është një mrekulli shqiptare më e bukur, por këtu është vjeshta si